Ylli botror me priardhje nga Kosova, Rita Ora, publikoi këtë video në YouTube ku shihen detaje nga rrugtimi i saj në Kosovë për premtimin e ditës më të rëndësishme për Kosovën, 10 vjetorin e pavarësisë. Ajo gjatë rrugës tha se do të zbresi në Kosovë, në Prishtinë, ku do të interpretoj në koncert për 10 vjetorin e pavarësisë së vendit të saj, Kosovës. Rita ka thonë se është shumë emocionuar për këtë, pasi që ka besuar se të kthehet në vendin e saj për të interpretuar për 10 vjetorin e pavarësisë së tij, do të ishte një përvojë e mrekullueshme për të. Ajo ka thonë se kjo ditë është shumë e rëndësishme për të dhe jo vetëm për të, por edhe familjen e saj, shoqërinë dhe ndihej mirë që do të realizonte koncert falas për vendin e saj. Dhe ndodhi ajo që pritej. Rita interpretoi në sheshin e Prishtinës para mira fansave të vendit të saj, më saktësisht rreth 300.000. Pas përvojës në koncert, Rita ka thënë se është e habitur nga të gjitha ata fansat të cilët kanë dalë për ta ndjekur koncertin e saj. Ajo po ashtu ka thonë se ndihet mirë si ambasadore e vendit, por njëkohësisht që është femra e parë e cila ka bërë diçka të rëndësishme për vendin e saj, Kosovën. Të dalësh dhe të interpretosh në vendet e botës është ndjenjë mirë, por të interpretosh në një vend të vogël, siç është Kosova, është vërtet ndjenjë e mirë. Pra është mirë të kthehem të tregoj për krahjen time për këtë vend i cili krenohet me mua. Më pëlqen që jam e para dhe krenohem për këtë, ka thënë Ora. And be able to come out and, you know, sing my music worldwide is like incredible, but... Rita Ora po ashtu ka thënë se është krenare, sepse populli shqiptar ka punuar shumë që Kosova të futet në hartë dhe tani erdhem deri në atë pikë, kur ajo fut në hartë. Ajo ka thënë se u bën 10 vjet pavarësi, por mendon se ka dhe shumë për të bërë për vendin tonë. Ora shpreson se ky është fillimi për një të ardhme të mirë të vendit. Ky është nderi që më bëri presidenti i Kosovës, ka përfunduar Rita Ora. Just gave me one. Yeah.